السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. البودكاست ما هو زم فريد سليمي شو يباتم نتيم اتساك ما تيس مونديا بارافديكس وبو فيدا فيرالة كشا باز دشير هذا من دي من تان اي بشين جنايت اشكون سيميلات شو با جنايت نا دنيا اسمون بارافديكس نا بفولين برد سمون مسلمان بادا برد سمون بسيمتار dhe cila është urësia që mjeri me usmu. Janë tema që të më dhoni ngërëthejmë vetë veti këtë kjo pyetje. Dhe normalisht, për shkak se podcasti e ka të kufizume, ndoshta nuk jepet hapësira e madhe për me i dhonë shërim të durë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çfarë thotë? Çdo gjë që godet besimtari, qoftë lodhje, apo smundje, apo do thot thera që është më në komën e ti, apo çdo brengë dhe mërzi që e ka prënë ata, këtë kjo është shkakton, si ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shlyerjen e mëkateve. Do thot pa marrë parasysh a jep para vdekjes apo jep rrethona të tjera. Çdo gjë që godet besimtarin prej gjërave të pakëndshme, të papëlqyeshme për besimtarin, ato do thot janë arsye për mi ufshim me katët. Lezoj që një ditë me herët këtë hadith edhe debat në ulemave. Feshin disa ulema, kusht është nësa i bën sabër? Dhe tjetë dhe shenë, jo, nuk është kusht me bo sabër. Veç pëse të godet, që të ka ardhë kjo fatkesi, Allahu t'i fshin gjunahat që i bo me herët. Dhe kjo është prej urcive, pse neve na ndodhin smundjet, pse na brengosin një përqështje, pse na kemi gajle, edhe thera kur na shpon dhe më thonë, këtë të situata që ne i kemi të pakëndshme, të padëshirueshme, janë mirësi nga Zoti. Dhe kjo është urësia e madhe. E si dhe mos para vdekjes, kjo është mirësia dhe ma madhe. Pse? Se në momenti që njeri ju do të shef se është fund, ishtë afru fundi i të sti, edhe mo a i bindet edhe dorëzohet para madhnisë Allahut dhe vendimeve tia, a i këtë atë që e mendën është se si ka me dalë para Allahut. Tu e ditë kalumen e ti, tu e ditë bagajin e ti. Edhe normalisht, çdo njeri në këtë situata, ka nevoj për shpres, ka nevoj për shpres, ma te për sësa që friksim. Si kështë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tjetër, la e muten në ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbi. Askush për juve të mos des ndryshe përveç se duke pasur mendim mirë për Allah. Edhe andaj ne i themi besimtarve që nëse Allahu të provon me smundje të vështirë, edhe shef se kjo është fundi jot, ti mere si myshde nga Zoti. Mere si si hareq për ti. Se Allah po të donë, edhe po të jep mundësin që ti atë gjunaj që ki po të kalumen, me dëshirë pa dëshirë, me dije pa dije, shka të që ka ndodhë. Tani me këtë sprovë që të ka ardhë, me këtë sprovë, me këtë smundje që e dëshiju, o du t'i shlyja të gjunaj të tuja që ti shështë Allah veç me vepat e mira që ke po, me bagajin e mirë, e bagajin e keq me elan këtune, me e dje këtune, më së marrë dhe ty atje në tonë. E s'ka dyshim se të më dhonë kjo besimtari që i dikto argumente fetare dhe i mërë të shërime, kjo i ndimon ati që aj me e shtu vullnetin e ti për me bove i pat mira, normalisht me të regu edhe durimin e vetë, po edhe me fillu mu përgadit me i prit shpërblimet e mëdha që e presin të Allahu për punët e mira që i ka bo. E shpërblimi për punët e mira është maramendës. Pra mendoni, nëse flasin për atë botë, ka hapësirë për shumë, po kjo është mëse e vërtetë se njeriu që e sprovon Allahu para vdekjes besimtarit muslimanin, me këtë ka dhënë Allahu ta lampi gjunave të tij dhe shkon te Allahu vetëm me sevapet e mira që i ka bërë gjatë jetës së tij, edhe normalisht kjo vetvetiu është një prej treguesve se ky njeri pas vdekjes inshallah taala me lejen e Allahut me mëshirën e tij ka më qenë pe banorëve të xhenetit inshallah taala. Kishte komente, po ato që nuk janë musliman që smunën para vdekjes. Çka është puna? Ajo do të gjë sprovë, çdo fatkesi që i ndodh njerëzve, jo besimtar, ajo u paguhet në këtë jetë. Do të nëse ka qenë i smur, aty do jep Allahu pas smundjes gjëra të mira. Nëse ka rënë smundja para vdekjes, ka qenë një ndëshkim për të për shkak kalumës së keqe që ka bërë. Se Allah është i drejtë, edhe ndaj besimtarve, edhe ndaj jo besimtarve. Besimtarët i sprovon këtë botë dhe i shpërblen në ahiret, sepse shpërblimi në ahiret është më i madh, dhe kjo në përputhje me drejtsinë e tij dhe mëshirën e tij. Kurse jo besimtarëve,
ato që bëjnë mirë ish problem me jetë mirë këtë botë, dhe ato që bëjnë keq indë shkon këtu dhe normalisht pastaj këtë ndëshkim që ndodhi jo besimtarit në këtë botë është asgjë është freski me atë që e pret atë në jetën pas djegës për shkak të mos besimit të tij dhe mohimit të pejgamberëve të tij. Që çdo do thotë edhe për ta ka përgjigje dhe ka domethënë zgjidhje adekuate. Kam lëshën e muslimanëve. Po, e kjo është me rëndësi vazhdimisht me pas parasysh, edhe kjo me qenë piknisja jeme për mua, po edhe për tjerët që me i thirë njerëzit me besu në Allahun dhe Gjelal, me besu në jetën pas djekës, me besu se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është vula për nga mërve, e kështu të ki një bagaj të veprave të mira, që bosh meritor me të kaplu mshirë Allahut, e pas të me gëzua dhe gjenetin, insha Allahu ta'ala. Pasi u bo virale video e Hoxhës Ferit, më kanë shuit plot fëmi që prindrit e tyri i kanë pas smur para vdekës edhe ishin gëzu shumë. Fakt është se këto do nënë është mirë me potencuar dhe faktin se edhe shërbimi atyre të smurve është një dere madhe e sevapeve. Në shumë aspekt, e para të regot bëmirësia dhe prindrëve. Sepse zakonisht kërë njëzit kanë se mundje të randa para vdekës e zgjatë me javë, me muj, me vite ka musim e zgjatë. Edhe njëzit mërzitën. Ne e themi, mosu mërzitni, për kundazi Allahu ka qenë një dere të madhe të bëmirësis, në është të kur ke qenë njëri, ke qenë një angazhum, ke qenë i lirë, nuk e qenë apë në shpijës gjatë kohës, e s'ke ndetë shumë në shpi, e tani ta ka mësu Allah, ti me ne të kam, që themi na prindit, apo të kryja, edhe me e shërbyu atë për me të regu bëmirësin dhe ti. Kjo është një, e dyta, çdo shërbim që ja bënë, dhe më thonë babës tanë, ilaqin që ja afronë, fashën që ja ndronë, për shemë, nësë është situatë e tilë, ndimesën që ja bënë, për shemë, gjatë lëvizjes, gjatë shkuarjes tualet, apo gjatë larjes, edhe për larjes e ti, këto angazhime dhe aktivitete do mund janë një derë e madhe e shpërblimeve që do thotë nuk ka logjik e cila mundot me i kaplu se sa janë të mëdhoj ato shpërblime. Që fiton një smuri, po fiton edhe familja e cila vendoset në shërbim të smurit edhe si pamirësi dhe prindrëve, po edhe si kujdes dhe smurit, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shefe shërët, kush e viziton një smur, es në mëdhon rrët e përqar gjenetit, kush e veç vizita, sepse e inkurajon të smundin, do mund të tregon respekt në smundit, i smurin dhjet i respektuemi, do mund i rëndësishëm halon në shoqëri në familje, veç pse viziton ti ato. Po ti nëse e shërben atë që është i smur, shpërblimi është shumë i madh, siç e ka në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithi kutsi, se Allahu ka më thonë njeriu ditën e gjykimit, o njeri, u smura e nuk erdhet më vizitosh. E i thot robi Zotit, o Zot, si ka mundësi të smuresh ti e para, dhe si ka mundësi të zdeti, sepse Zotit nuk smuret. Po tha, u smur robi jem. E si ku të kishe shku ta vizitosh robin tem, dhe më gjeje aty. Edhe dhe merje shpërblimin edhe bekimin tem. Andaj, vizita e smurit ti e për shpërblimin, po shërbimi smurit, janë shpërblimit edhe matë mdoje, sepse vizita është 5 minuta, 10 minuta, gjusë më orë, një orë. A qëndrimi me smurin është me orë të tëra, me ditë të tëra, me javë të tëra. Andaj edhe shpërblimi është shumë i madh, kështu që nëse Allahu e sprovon dikën me smundje para vdekjes, lere që e ngrit atë, po plus i jep mundësi edhe familjarëve me fituar shpërblime, edhe normalisht këtë ata më ulapi gjunave të kaluara, më ngrit në gradat e larta dhe Allahu më kaplu ata me bekimet e veta dhe me mëshirën e tij inshallah taala. Një motre jona, një vajzë kishë komentuar, elhamdurillah, thot, pasi qenë ka kështu puna, sepse nëna ime ka vuajt shumë para vdekjes, kishtë vdekë mosh 3, 47 veçatë. Fakt është që do më thonë, na i themi andaj besimtarve, muslimanve, muslimaneve, letëzojnë bifen, letëzojnë Kur'anë, letëzojnë hadithet e pejgamberit, letëzojnë këshillat e djetarve, hoxalarve, letë jenë besimtarve të devotshëm, kënë bindje në Allahun dhe Gjellar, të falin namazin, se ndimesa ma e madhe që vjen besimtarin të situata është namazi. Tjet i lidhur për namazin, aty edhe bëndua, aty edhe ja qanë halin Zotit, aty edhe dhe më thonë e shkarkon atë ngarkes psikofizike, mentale që të bëhet për shkak se situatës rëndë, mushesh me iman, mushesh me energji pozitive, edhe vazhdojnë jetën për para dhe më thonë hapron drejt suksesit në këtë sprovë, në këtë fatkesi që të ka ndodhë, edhe dalë faqe bardhë, edhe para njerëzve, po ajo që është mërënësi, delë me një bagaj shumë të matë të sevapeve, shpërblimeve, para Allahu subhanahu wa taala. Hoxhallahu shpërblet për kohën që e ndodhëm. Amin, gjithashtu edhe juve. Dëgjojmë.